Një fundjav me fat kjo për një grup turistësh të huaj të cilët më në fund plotësuan ëndrrën e tyre për të parë një nga sheshet më moderne të një qyteti turistik që ka arritur të fitojë çdo çmim ndërkombëtar e ndërplanetar. Qytet që ka arritur majat e zhvillimit fal për kushtimit të një kryebashkiaku të papërtuar e të përulur, virtyt që i ka mbetur që prej punës e hershme si shi të shfish, dhe liderit e Edirama figura të cilët tani më ka arritur një shkëlqim historik si ajo e Gjergj Kastriot Skënderbeut. Për punët e mëdha që ka bërë për vendin, sidomos në eficiencën e përdorimit të fondeve publike në dobi të kombit, qytetarët i besuan një mandat të tretë qeverisës si askujt më parë. Këtë të diel një grup turistësh patën fatin që prej disa vitesh pritje, u përzgjodhen me anë të një shorti elektronik për të vizituar Tiranën. Amerikan, britanik, qytetar nga Zimbabwe, por edhe australian ishin fatlumët që u zgjollën të vizitonin Tiranën me 4 dhe 5 shtator 2021. Ata u shprehen të manitur me çka u pan syt, në këtë mënyrë dëshmuan faktin që dihej botërisht Tirana tani më është perla e turizmit botëror. Dhe s'ka si të jenë ndryshe kur në këtë qytet ngrihen madhështore kulla të larta të konceptuara nga arkitektët më në zë të planetit, ndërthuret në mënyrë mbreslënëse transporti urban ku trafiku i pak viteve më parë tashmë është një mak thiaruar, një trashëgimi kulturore që mbrohet me fanatizëm dhe me të drejtë. Pa harruar emocionin e lundrimit me gondola në lan, me një aroma të këndshme që do të shoqëroj tërë jetën. Gëzimin kur e qytetit i ashton qytetarët që shfaqen të qeshur vesh me vesh, gafati i madh që u ka rënë për pjesë të jetojnë pikërisht këtu, në Tiranën tonë të dashur e madhështore. Por kryeministri Edi Rama, pavarësisht aftësive të tij prej Shtrigani Babaxhan, ka një tjetër virtyt që e ka treguar edhe këtë të diel. Përmes faqes së tij në Facebook që tani më është kthyer me të ndjekurën e rrjetit social, ai foli modestisht. Tirana po bëhet çdo ditë më shumë turistike, një destinacion kurioz për të huajt, që me shëtitje të thjeshtë të dalin të gjithë grupe parasysh, shkroi Rama në Facebook. Ky njeri i ndritur nuk e shfrytëzon mundësinë të bëj propagandë, duke mos e përmendur në asnjë çast punën e tij të pamet që tani më është dhënë kryeqytetit një shkëlqim verbues për armiqt. Disa nga këta të fundit, sigurisht shumë të pak në numër, u shfaqin rishtas me komentet e tyre në Facebookun e liderit. Unë s'po shoh çfarë ka me parë këtu, nejse të huaj mbasa e kuptojnë, dil një xhiro nga bulevard i ri çfarë skandali keni lënë, si në mesjet pa drita thar vendi komplet. Ja që budalasa edhe afganëve ju thua turist, destinacion për afganët e Bangladeshit. Ishin disa nga komentet dashakejsve të atyre që përpiqen të edhin balbi punën e tij. Megjithatë, shumica e reagimeve ishte realiste e patriotike, me qytetarë të ndërgjegjshëm të cilët përgozonin me të drejtë kryeministrin për devotshmërinë ndaj popullit. Emigrantë të penduar që deklaronin se do të ktheheshin sa më parë për të jetuar në dhe, nuk munguan as komentet e anëtarëve të rilindjes. Më i spikatur ishte një patronazhisti i cili uronte jetë të gjatë kryeministrit Edi Rama.